Përzgjedhja, a ka përzgjedhur Partia Socialiste njerëzit e gabuar për kryetar bashkie? Po, kjo është më së evidente. Cila është përgjegjësia e saj? Po, përgjegjësia e para është politike, morale, pastaj është edhe ligjore, për arsye se në rast se Zoti Rama nuk ka informacion për kandidatët e vetë që nxjerrin zgjedhje, që është për mendimin tim njeriu më i informuar në Shqipëri, për shkak edhe të postit që mban edhe të marrëdhënieve që ka me shërbimin informativ, të paktën në kohën që ka qenë kryeministër, sigurisht që ka një lloj përgjegjësie. Nuk mund dal tani me të laj duart si Pons Pilati përballë qytetarëve shqiptar dhe thotë që këta nuk i dija unë, po merrdhën tek partia. Ajo që mendoj unë është ngritur një institucion në Partinë Socialiste që në rast se ti nuk je i fortë, nuk je tutor prostitutash, njëri me të kaluar, po themi terrët, nuk mund të jesh dot kandidat relevant. Pra, Partia Socialiste kërkon gjithmonë këto njerëz për kredo politike. Si e faktuar që është ngritur kjo në Partinë Socialiste? Po për arsye se ju thatë 7, por kemi të bëjmë me njerëz që janë të fortë në përvendet e veta, për shkak se këta mbledhin vota.